Intervistë me PT Prashant TriVedin, Mjeshtrin e Diturisë së Vedave. Çfarë nënkupton epoka e Ujorit sipas diturisë së Vedave? The thing is that we have a thing that we have 12 signs in the zodiac, and all 12 signs have their own era of 2000 years each. So there are 12 signs, and there is 24,000 year cycle. Okay, so which goes in the reverse order. Instead of going from Aries to Taurus to Gemini, it goes in the reverse order from Pisces to Aquarius to Capricorn to like that. So like last 2000 years can be considered the age of Pisces, which was the age of belief. You know, like you have to believe in everything. You have to believe in the religions, or you have to believe in this. There was another religion called science, which happened, you know, where you have to believe in that. Now we're shifting into age of Aquarius, which is like age of knowing. The Aquarius is a sign representing knowing. So it is about like actually knowing something directly rather than just believing. And like since we have had like the radio waves, you know, internet and all ether waves and all this technology, we have been basically moving into this age of Aquarius basically. So that's what it is. And it's about communication, clarity, truth, reality, and knowing. Puna është se kemi 12 shenjat karakteristike të zodiakut dhe secila nga këto 12 shenjat e horoskopit të zodiakut zgjat 2000 vite. Kështu të gjitha së bashku përbëjnë një cikël të plot 24.000 vjeçar. Rendi i tyre është i kundërt me ato që shumica mendojnë. Bie fjala nuk shkohet nga dashi tek demi, tek binjakët e tjerë, por tani jemi duke shkuar nga shenja e peshkut tek shenja e Ujorit, apo më sakt tek epoka e Ujorit. Këto 2000 vitet e fundit që kanë kaluar konsiderohen si epoka e peshkut, e cila ishte epoka e besimit, pra duhet të besojen në shumë fe, madje dhe vetë shkenca e tanishme. Është një farë lloj feje, ku ti duhet të besosh në ato që tjerët thonë pa e parë vetë. Tani jemi duke u zhvendosur në epokën e Ujorit, e cila është epoka e të diturit, pra jo më e besimeve. Ujori është shenjë që paraqet diturinë e vërtet, pra ka të bëjë me dituri aktuale, që ti e shikon vetë dhe jo me diçka ku ti thjesht do besosh të tjerëve. Ka të bëjë me teknologji, si bie fjala internetin, që përkthehet si net, rrjeti i eterit, elementi qiell, pra me valët e eterit dhe me teknologji moderne. Praktikisht kemi hyrë në epokën e Ujorit, e cila lidhet shumë me komunikimin, me qartësinë, me të vërtetat, të parit e realitetit ashtu siç ai është në të vërtetë. Right. The thing is that whatever different civilizations like the Mayans, the Aztecs, or the Native American Indians, and like Nordic and different civilizations around the earth, what they're talking about, the change of ages, is as per the Vedic thing anyways. You know, the Vedic thing has a very clear cut, 4 ages. Okay, so it's called Satya Yug, Satyug, okay, and then Treta, then Dwapar, and then Kali, 4 ages. Okay, so according to that, for the last 5,000 years, we were in this age called Kali, age of Kali, which is age of mostly ignorance and darkness. Okay, and after that, there's an age shift happening right now, because as everyone knows, you know, like if you look at the sky, all the stars right now revolve around a star called pole star. You know, if you look in the sky, like all the stars rotate around that. So it's called the pole star, which is in Sanskrit called Dhruv Tara, Dhruv. Okay. Now, Dhruv is a being which is attached to connection with divine and higher and divine forces and light. So we are actually conjunct that now, which means we are at the epoch. Like our connection to the pole star is very clear and strong right now. So that means we are getting into this new age, which the Mayans talked about, or the Aztecs talked about, or different people have talked about. You know,
There was the whole thing about 2012, and people were very surprised when it did not happen in 2012. But it is going to happen now. There was no fixed date like that in the way. There's no fixed date, but it is happening in this time period which we are living in now, right now. So it is definitely happening right now within our lifetimes. Atë që civilizimet e lashta kudo në botë, si majat, indianët e Amerikës, nordikët e tjerë, flisnin për ndryshimin e epokave, por të gjithë këto civilizime të lashta, sido që të jetë, referonin në fakt dituria e pavdekshme e Vedave. Vedat kishin një njohuri të qartë, të sakt lidhur mbi epokat që kanë qenë dhe që do të vinë. Sipas Vedave kemi 4 epoka kryesore të njerëzve: Satya, epoka e artë, Treta, Dvapara dhe Kali Yuga, epoka e errësirës. Njerëzimi ka qenë tashmë 5000 vite në epokën Kali Yug, pra atë të errësirës dhe ignorancës. Pikërisht tani jemi në vitet e mbarimit të epokës Kali Yug dhe po hymë në epokën e re, prandaj po ndodhin shumë gjëra tani. Po të shikoni vetë në qiell, të gjithë yjet rrotullohen rreth yllit polar, i cili në sanskritisht quhet dhruv tara. Sipas Vedave, dhruv është një qenie që është lidhur direkt me hynin, me Zotin e vërtet, me qenit e larta, me forcat e larta hynore. Ne jemi tashmë të bashkë lidhur me këtë yll. Lidhja jonë me këtë yll, pra yllin polar, në kohën ku jemi tani është mjaft e dukshme dhe fuqishme. Kjo nënkupton që ne kemi hyrë në epokën e re, për të cilën majat ose shumë civilizimet të tjerë e kanë përmendur shpesh herë. E ke parasysh se si të gjithë u surprizuan se bota nuk mori fund në vitin 2012 e tjerë. Në fakt, ajo është thjesht simbolik e ndryshimit të epokave, sepse në të vërtetë nuk ka një datë fikse për të përsaktuar këtë këmbim të epokave, sepse varet gjithçka nga veprimet e vetë njerëzve. Ndryshimi i epokave është duke përjetuar tani në këtë kohë që po jetojmë. The thing is that when anything new has to start, the old has to give way. Okay, that's a normal thing, So when old had to give way, they started calling it, oh, the world is going to end in 2012, and people had all this fear. So, I mean, there is an ending, but it's not like the ending people think. The ending is not like what they think the ending would be like. Ending is of all nonsense in the world. People's mentalities. There's so much change which has to happen because a lot of the mentalities in the world of people have gone anti-divine and anti-nature. And obviously, when things change, what you call the social political system and all of that, economic system, that goes along with the mentality of the people. So, of course, that has to finish. Okay, the religious, social, political, that is a very small thing. That has to finish anyways, So, main thing is the change in people, the change of mentality, where you align with divine and nature instead of fighting with it and going in an opposite direction. Okay, so the new age is the age of alignment with divine and nature. So that's what it is about. So for that, old structures which are right now totally not anti all of these principles, divine principles and natural laws, they have to finish. And so all of that will end. So, and we're seeing all this happening right now. Even for those who have eyes to see, they can see the whole thing is changing. The world is changing already in many, many ways. Duhet kemi parasysh se sa herë një gjë e re fillon, e vjetra duhet I hapi rrugë të res. Për shembull, njerëzit ishin të frikësuar në vitin 2012 se mos bota do të përmbysej, do të mbaronte. Në fakt, një mbarim ekziston, por jo ajo që shumica mendojnë. Ato që do të mbarojnë, në fakt janë gjeporat, mentaliteti I marrëzirave. Këto përfundimisht do të ndryshojnë, do të përfundojnë. Mentaliteti I njerëzve që përmban kundërshtim me ligjet hynore dhe natyrore do të përfundojë. Ajo që quhet sistemi shoqëror, politik, ekonomik, fetar që gjendet brenda tek mentaliteti njerëzor ka për të përfunduar dhe ndryshuar sido që të jetë.
Gjëja kryesore është ndryshimi që do të pësojë çdo njeri, ndryshimi i mentalitetit të tij. A do të harmonizohet me vullnetin e natyrës dhe hyjnisë, apo do të ndjek rrugën kundra natyrës dhe hyjnisë. Epoka e re është epoka e bashkimit me natyrën dhe hyjnin. Ky është thelbi i kësaj epoke të re. Të gjitha strukturat qeveritare që ekzistojnë kundra ligjeve natyrore, sigurisht që do të bien. Për ata që kanë sy për të parë, kjo gjë ka filluar të ndodhë dhe siç ata e shikojnë, bota ka ndryshuar tashmë në shumë mënyra, sido që të jetë. That we had Vedic knowledge before as well, all over the plane. Now it got divided into different countries and different languages and different people and different tribes, and it took different forms. Okay, now the time has come that we go back to the original language, and the original knowledge is because that the thing is that it gets confusing when things get distorted, over time, and people just like what happens with the English language, when it's spoken in different countries and different parts of the world, and what happens to anything, so in time. So what has happened is it got distorted. Even in India, it got distorted, not just around the world. So this is what's going to happen now is the original Vedic knowledge, which is basically the knowledge of the multiverse, of the rules of the multiverse, which is like original knowledge of this creation itself, from the time creation has started. That will come back, and the whole world, the whole earth plane would come under that umbrella of that knowledge, so it'll be a worldwide thing. And it is already happening in a lot of ways, when people are turning vegetarian, vegan, and different ways people are changing their attitudes, so like a lot of this Vedic sensibility is already going through the people around the world. But right now it's not happening in its pure form. And that's why we started Lotus Ocean, so that people can get it in its pure essence and original form. And that is what's going to happen in the coming age. That will be the only, not a religion, but the knowledge system for the whole world, and for people how to live, for human beings how to live. Po, në fakt njerëzimi kudo në këtë planet e zotëronte diturinë e Vedave edhe më përpara. Por ajo u nda, dituria e Vedave u coptua në shumë mënyra, në shumë vende, gjuhë dhe u hallakat nga shumë popullsi, fise të lashta dhe rimori forma të ndryshme, të tjetërsuara dhe të reja. Kur diçka origjinale deformohet, kuptohet se duket e ngatrueshme për brezat e tanishëm, e pa kuptueshme me kalimin e kohës. Si në rastin, për shembull, të gjuhës angleze që flitet ndryshe në vende të ndryshme të botës, në Australi, në Azi, në Angli, në Amerikë e tjerë. Madje edhe vetë në burimin e diturisë së Vedave, që është India e sotme, kjo dituri u deformua. Dituria e Vedave u deformua. Mund të imagjinosh sa shumë është deformuar në vende të tjera. Dituria e Vedave është dituria mbi universin apo multiversin, mbi ligjet e universit. Dituria e Vedave është dituria hyjnore, që është e lashtë sa vetë bota. Kjo dituri lindi kur krijua vetë universi. Pikërisht kjo dituri është duke u rikthyer tani. Të gjitha vendet e botës këtu do të rikthehen kësaj diturie tashmë. Kjo pak a shumë ka filluar qysh kur njerëzit kanë filluar të bëhen disi vegetarian, vegan, kanë filluar të ndryshojnë sjelljet e tyre e të tjerë. Kjo lloj ndjeshmërie e Vedave ka përshkuar plot njerëz në shumë vende të botës, por kjo akoma s'po ndodh në formë të pastër dhe të plot. Prandaj kemi krijuar meditimet Lotus Ocean kudo në botë, ku vetë njerëzit do të mësojnë thelbin e një jete vedike, origjinale, thelbin e diturisë së Vedave. Kjo gjë do të ndodhë në epokën e ardhshme gjithashtu. Pra nuk do të jetë një sistem fetar, por një sistem i diturisë së pastër për gjithë njerëzit e kësaj bote. Njerëzit do të mësojnë si të kenë një jetë më të mirë që do ta mësojnë nga dituria e Vedave.
The thing is, the Vedic lifestyle is something which we cannot speak about just out here on this, talk. Like, it has to be understood through a lot of work. You have to witness it. You have to learn it. You have to observe it, and then that's why we started Lotus Ocean meditations, and we have a lot of things on our media and Lotus Ocean to explain to people like what Vedic lifestyle is, because it's a broad topic, because human life is a broad subject, it's a holistic thing, you have to cover it from all angles. So that's why it's best if people start experiencing it themselves, and I mean, there are pointers when people can start with a book, like Peace Gita, for example, what the Vedic point of view on human existence is, what is the Vedic point of view on human existence in the first place. So they can start with that point, then they can start with the sounds which I have on Lotus Ocean, which connect with nature and how to connect with nature. And so there are a lot of different aspects, like taking control of your own body, for example, first. So there are a lot of things in that, and what to eat, obviously, and their diet and their different things. All of these things have to come together, and so Lotus Ocean is an umbrella term for the holistic knowledge of basically how to live as a human being. So that is coming from the Vedic lifestyle only. So that is the Vedic lifestyle. So I would urge people to start with the book and the meditations and the Lotus Ocean channel, and start from those points to start to learn, to delve into this. Yeah. Mënyra e jetesës sipas Vedave nuk mund të përshkruhet thjesht në një bisedë. Ajo kuptohet duke praktikuar, vështruar, dëshmuar dhe përpjekur për ta patur atë. Është diçka që duhet mësuar, për këtë arsye kemi filluar me seancat e meditimit Lotus Ocean, ku njerëzit të mësojnë mënyrën e jetesës vedike, si ta trajtojnë trupin e tyre, si të kenë një jetë vedike, si të qëndrojnë, të kenë posturë të duhur, çfarë diete të kenë, çfarë të flasin, si të flasin, si të qëndërzojnë zërin e të tjerë. Jeta nuk është një gjë vetme, por diçka holistike, tërësore dhe plotësuese nga të gjitha këndvështrimet. Mënyra më e mirë është kur njerëzit e përjetojnë vetë këtë formë jetese vedike. Njerëzit mund të fillojnë të lexojnë librin tim, Epokave, Peace Gita. Aty përshkruhet këndvështrimi vedik i ekzistencës njerëzore. Më pas, ata mund të dëgjojnë tingujt Lotus Ocean në YouTube, dëgjoj kanalin Lotus Ocean, të cilat të lidhin me elementet e natyrës, lehtësisht me vetë natyrën. Lotus Ocean është një term përgjithësues për një dituri plotësuese holistike, për të mësuar se si të kesh një jetë njerëzore të mirë. Kjo rrjedh vetëm nga dituria e Vedave, nga stili jetësor i Vedave. Unë nuk këshilloj njerëzve të fillojnë leximin e librit Epokave, të fillojnë meditimi Lotus Ocean, ku do të mësojnë gjërat bazë të një jetese të duhur, si dhe të dëgjojnë muzikën Lotus Ocean. The thing is that there was a time when people used to live in harmony with nature according to divine laws, and the education system was the Gurukul system. It was called Gurukul system, where Guru is a being who actually knows, not pretends to know. Okay, yes. And the disciples, the students, live along with them and live a holistic lifestyle and have holistic learning. Starting from basics like body posture, speech control, all kinds of things, manners, all kinds of things were taught from the very basics. And that was the Vedic education system, which was the Gurukul system. Now, as we have seen, the system does not exist right now. We have the school system instead, which is totally opposite to anything, because it doesn't teach you anything. How to live your life, what to do with it. Actually, it doesn't teach you anything real. How to evolve yourself, how to harmonize with nature. In fact, it teaches you all the wrong things, and it leaves you completely confused. After 20 years of schooling, people are totally confused. They don't know what is what. So, so the Vedic system will be like, if you go through 20 years of Vedic schooling, you will know what you are. You will come to know that you're not just the body. You are the spirit, which is called Atma in Sanskrit. You are and you are here
to evolve yourself so that you get out of cycle of birth, and that you will come to know a lot of things actually about what, because in modern schooling leaves you in a complete confusion even as to what human existence is about, what is even the purpose of human life, which is basically you live and die and there's nothing else, according to what is taught in school. So all these things are very important, so people to understand, and that's what used to be the actual Gurukul, Vedic Gurukul, where you actually came to know about the reality and truth about human existence, this planes of existence, and all those things. Dikur ka ekzistuar një kohë ku njeriu jetonte në harmoni me natyrën, duke ndjekur ligjet hyjnore. Sistemi i edukimit të Vedave quhet sistemi Gurukul. Guru është një mësues që ka dituri të vërtet, pra ajo që pretendon se di. Dishepujt, nxënësit e tij, jetonin së bashku me gurun dhe kishin tërësisht një mësim jetësor, duke nisur nga themeli, që ishte postura e duhur, pra mënyra si mban trupin, kontrolli i zërit dhe i të folurës, të cilat për momentin mësohen nga mua Aferdita Zaja këtu për shqiptarët, për gjithë shqipfolësit, kudo ku ndodhen. Sistemi Gurukul ka humbur, sot kemi sistemi shkollor në zotërim, e cila sipas Prashantit nuk të mëson kur far gjëje. Shkollat sot nuk të mësojnë mbi realitetin e jetës, nuk të mësojnë si të kesh një jetë të duhur, si ta jetosh jetën në mënyrë të suksesshme, si të evoluosh në shpirt, si të lidhesh me natyrën. Për të qenë sinqert, sot shkollat të mësojnë gjëra të gabuara, qëllimisht që ti mos të evoluosh në shpirt. Pas 20 vitesh studimesh në përshkolla, një njeri ndihet goxha i hutuar, i ngatruar, nuk është në gjendje të dallojë kush është gënjeshtër, kush është e vërtet në këtë botë. Ndërsa po të studiosh 20 vite në shkollën e vërtet të Vedave, të mësosh kush je ti, që ti nuk je vetëm. Ky trup, por ke edhe shpirt, i cili në sanskritisht quhet Atma. Ti mëson aty se ti ka ardhur në këtë botë këtu për të evoluar në shpirtin tënd, për të dalë nga cikli i vuajtjeve, i lindjeve dhe i vdekjeve. Shkollat moderne të sotme nuk të mësojnë atë që duhet. Nuk të tregojnë as qëllimin kryesor të vetë ekzistencës njerëzore, as qëllimin e jetës njerëzore. Tani shkollat moderne veç të mësojnë se ti lind, jeton, vdes dhe kaq. Ndërsa dikur sistemi i edukimit Gurukul në kohë të Vedave të mësonte mbi qëllimin e vet i jetës njerëzore dhe mjaft gjëra të rëndësishme që njeriu të duhen në jetë. Atëherë mësoheshin të vërtetat mbi ekzistencën njerëzore në këtë botë, mbi këtë plan ekzistence. Çfarë duhet të bësh që mos të biesh në telashe, çfarë janë ligjet hyjnore natyrore, e shumë gjëra të tjera. If you look at the word world, it comes from the word word only, with just an L added to it. L is just like a turn, like one turn. If you add one turn to a word, like which means one operation from the word, you get the word. So what sound is actually is creation. Like even in the best people know in the Bible that in the beginning was the word. Okay, so in the Vedic, there was a sound of creation, which is Ayom, which I've explained in my channel, and people can go and understand that, the basic sound of creation, out of which all the vowels come, and then a language called Sanskrit comes, and that what we see around us, the world we see, is actually sound and frequency, actually, everything. It's a frequency. So when you have frequency in sound is frequency only. And so basically, so the thing is that through the sound, you can make a lot of changes to anything. Like when you have a language, for example, what you speak programs your mind. The same way you have computer programming language, it's the same way the programming happens. So through sound, different things can be done and people can be affected differently. For example, when people listen to a sad song on radio, then they become sad. When they get they hear an upbeat, happy song, they get happy, right? So what is that? That's the power of sound.
Okay, so now I like to add another aspect to the sound dimension, which is if you have a higher quality sound, then you will evolve. Your senses will get more uplifted in that way, so they will get more refined. So same way, there's lower quality sound and higher quality sound. There's quality to sound as well. So in through Lotus Ocean, I try to give people higher quality sound, and sound which is above the emotions, music which is above the emotions which normal music has. Normally music gives people, because that music keeps them in small emotional patterns, on mental emotional patterns. So sound can help you break out of those patterns, if you start listening to a different kind of sounds which are beyond those patterns. Okay, and that same sound can be used for connecting to nature as well, on top of it. So, and how that happens in nature, how if you play the right sound, you can have rain. If you play the right sound, you can have rainbow, you can have lightning, or you can have different kind of natural responses to different kind of sonics. Okay, so all that is there in Lotus Ocean, and people can find it out. And the whole point here is that everything is a coherent fractal together. Sound, light, and everything you see, perceive is a together entity. And that sound is a very key thing. And that's what makes human beings different from other animals even, is the ability of speech. We have a more pronounced ability of speech, and we have to use that if we have to evolve. So using that properly is also part of Lotus Ocean thing. So sound can be taken from various aspects, because music also is finally sound first. Okay. Yeah. And what sound is better and what is quality of sound and all this, people have to learn and understand, and how to use sound, how to use one's own speech, even sound from that, predictively for one's evolution. So yes, sound is a very important aspect of Lotus Ocean, and more people get into it, the more they'll realize it, the more they will get into it. Yes, basically. Nëse ke parasysh fjalën anglisht world, që do të thot bot, kjo vjen nga fjala word, që do të thot fjalë. Pra, vetëm me një l të shtuar. Pra fjala zëri apo tingulli ka lidhje me krijimin, me botën. Në Bibël thuhet se fjala që e para dhe fjala që vet pranë Perëndis, dhe fjala që vet Perëndia. Sipas Vedave, një nga perënditë e Trinitetit, Brahma, krijoi botën nëpërmjet tingullit A, E, I, O, U. A, I, O, U, të cilën Prashant TriVedi ka sqaruar te kanali i tij në YouTube Lotus Ocean plot herë. A, I, O, U është tingulli kryesor i krijimit të universit. Të gjitha zanaret gjenden aty, dhe kështu është krijuar gjuha sanskrite. E gjithë bota rreth nesh është vetë se tingulli, frekuenca. Sepse tingulli është vetë se një formë frekuence, vibracioni. Në këtë mënyrë, ti përmes tingujve mund të ndryshosh shumë gjëra. Për shembull, gjuha dhe fjalët që njeriu flet vetë, si dhe ato që dëgjon, programojnë trurin e tij. Përmes tingujve njerëzit do të ndikohen në mënyra të ndryshme. Për shembull, nëse dëgjon një muzikë, këngë të trishtueshme, edhe ti vetë do të fillosh të trishtohesh. Nëse dëgjon një këngë të gëzueshme, ti automatikisht do të ndihesh më i gëzuar, apo jo? Kjo është fuqia e tingullit, e fjalëve. Nëse ti ke një muzikë apo dëgjon tingull me kualitet mjaft të mirë, atëherë ti mund të evoluosh, qisat e tua mund të përmirësohen, sepse tingulli ka cilësi, mund të ndikojë për keq ose për mirë. Përmes tingujve të tij, Lotus Ocean, Prashant TriVedi ka krijuar tinguj me cilësi mjaft të lartë që te i kalojnë muzikën e sotme të mbushura, plot me emocione të niveleve të ulta, trishtimi, depresioni, që ndikojnë direkt tek mendja e tyre, plus që tingujt Lotus Ocean të ndihmojnë të lidhesh akoma më lehtë me natyrën, sepse duke luajtur tingullin e duhur, ti mund të shkaktosh shiun, vetëtimat, ylberin e shumë përgjigje të tjera nga natyra. Këto gjëra Prashanti ka kryer dhe regjistruar te kanali i tij në YouTube Lotus Ocean. Ajo që ti shikon, drita, ajo që ti percepton tek muzika e tij, tingulli i tij krijues është koherent dhe fraktal me elementet e natyrës. Pra muzika dhe natyra bëhen një me tek Lotus Ocean.
Një njeri evoluar dallohet qartë nga tingulli që krijon, a ka ndonjë efekt tek natyra rreth tij apo jo? Njerëzit e sotëm e kanë harruar këtë fakt. Aftësia e zërit, mënyra se si flet, gjithashtu është mjaft e rëndësishme nëse dëshiron të evoluosh apo rritesh shpirtërisht. Si të qëndërzosh zërin është gjithashtu pjesë e Lotus Ocean, që unë ua mësoj njerëzve tek meditimi Lotus Ocean. Pikë së pari, muzika mbi të gjitha është tingull. Përdorimi i duhur i zërit ndikon shumë në evolimin tënd shpirtëror. Këtë e mësojmë gjithashtu tek Lotus Ocean, siç njerëzit e kanë vënë re ndryshimin vetë tek përmirësimi i tyre shëndetit fizik, mendor dhe shpirtëror. Yes, it is a good place to start for getting an understanding about like what human life is about and what one is supposed to do, and the things like right and wrong, because people are always confused about what is right, what is wrong, what is right action, what is wrong action, and all of those things. So what is the Vedic point of view on that? What is the multiversal law point of view on that? That's what this book is about. And to clarify a lot of the misconceptions which have been floating around in the present times. And it is about the present times. And so people of the present who have these misconceptions which are prevalent in the society right now, and as the world is right now, it deals with that. It doesn't deal with something from the past. It deals with the world as it is right now. So people can clarify that. And along with that, people should obviously do the Lotus Ocean meditation and go into the sounds and everything. It has to be a holistic thing. But yes, this book is a good place for them to start the journey. Po, është një nismë e mirë për të kuptuar se kush është qëllimi i jetës së njeriu, cilat janë veprimet parsorë që çdo njeri duhet të kryejë, sepse njerëzit për herë janë të hutuar për të ditur kush është në fakt gjëja e dur për të kryer dhe kush nuk është. Lexuesit aty mund të kuptojnë se çfarë janë ligjet hyjnore të universit, çfarë thonë ato lidhur mbi veprimet e dura që çdo njeri duhet kryer, për të mos përfunduar në telashe në këtë jetë. Në librin Eposi Pitis sqarojnë shumë keq kuptime që janë prezente në kohën ku jetojmë tani. Pra libri është për kohën e tanishme, jo vetëm për të kaluarën, por për botën e tanishme. Paralelisht me leximin e librit, njerëzit duhet të bëjnë meditimi Lotus Ocean, të dëgjojnë tingujt Lotus Ocean në YouTube. Pra, gjithçka është holistike. Të lexuarit e librit është një nismë e mirë për të filluar evoluimin e shpirtit. I mean, applying starts from the book itself, because this book is not to be read like normal books, like we read from the mind. This book has to be read from the mouth. You have to actually speak it out. And you have to speak each page out many times until you understand it. So the application starts immediately with the book. And so like that, the whole thing is that you will need discipline. You'll have to apply everything to yourself. So that is a basic, like you said, it's a given thing, but like you asked me, so I'm saying it, and you can say it too. And it's a given, but obviously everything depends on one's own actions. In Vedic, action is paramount. So your own action, everything depends on it. Your future depends on your own actions. So you have to take control of your own actions. Okay, so that begins with when you read this book, you will come to know. And the way you read this book also will start the process. So that's everything is applicable and practically applicable. If it's not practical, then it's not knowledge, it's just information. Sigurisht, në fakt dituria e Vedave duhet praktikuar. Në vetvete praktika fillon që me leximin e Eposi Piti, sepse ky libër nuk duhet të lexohet me mendje si librat e tjerë të zakonshëm, por duhet të lexohet me zë. Çdo faqe duhet lexuar plot herë me zë, derisa ti ta kuptosh fjalët që ka brenda. Zbatimi i diturisë së Vedave fillon qysh me leximin me zë të Eposi i Piti, dhe për këtë duhet të kesh disiplinë me veten. Libri vërtet është aty, por duhet punë për ta kuptuar dhe mbi të gjitha duhet lexuar me zë nga qendra e gojës. Gjë që mësojmë tek meditimi Lotus Ocean, pra është një punë individuale. Sipas Vedave, çdo veprim ka një pasojë. Për çdo veprim që njeriu bën do të ketë pasojë.
Sipas Vedave, veprimi që ti kryen në kohën e tanishme është superior, e ardhmja jote varet nga veprimet që ti bën vetë. Duhet të marrësh nën kontroll veprimet që ti bën, gjë që realizohet kur ti mëson qëndërzimin e trupit, të zërit. Mënyra se si ti e lexon librin Epokave është mjaft e rëndësishme. Kur ti mëson diçka që të sjellë të mira dhe të bën të evoluosh në praktik, atëherë ajo quhet dituri e vërtetë. When anything, there are always beings, because beings have free will, like all beings have free will out here. So you can use that free will to actually do the right action, which is in alignment with divine or nature, and you can use the free will to do the action opposite to that. So beings have always been using their free will. So, and when a lot of beings start using their free will in that direction, that's what happens, and that's where you get this current situation. And now what needs to change is that beings have to use their free will to align again. So it's not just diet. Like I said, it is everything, your mentality. Like there's a lot of things. That's what you learn in the book, you learn in the meditation, you learn through the sounds, you learn from all directions, like all of your senses. Your eyes will see those films, it'll see the nature, your ears will hear the sounds, your mouth will use the food, right food, diet, and, your nose will be having natural smells, and so you'll surround yourself with in all directions, and you'll have the right posture, and there are a lot of things you'll have to work on yourself in order to align. So it is work, and Lotus Ocean is the framework for that work, basically. Yes. And that's where you start from, and you do it holistically. Të gjithë njerëzit këtu kanë vullnet të lirë. Ti mund të zgjedhësh vetë si ta përdorësh vullnetin tënd të lirë. Ti mund të zgjedhësh të bësh veprime që të harmonizohesh me natyrën dhe hynin, ose që të mos harmonizohesh. Kur njerëzit përdorin vullnetin e tyre të lirë kundra natyrës dhe hynisë, atëherë ata vuajnë, siç po ndodh në situatat e tanishme në shumë raste. Tashmë ata duhet të mësojnë se si të riharmonizohen me ligjet hynore. Përsëri, ata duhet të marrin nën kontroll trupin duke qëndërzuar atë, të mbajnë posturën e duhur të trupit sa më gjatë, sa më shumë, të kenë një dietë të duhur, të ndryshojnë disa gjëra themelore në jetë për që në gjendje të bëjnë zgjedhjen e duhur. Pra duhet dituria e Vedave, që ata të kuptojnë se si të riharmonizohen përsëri me natyrën dhe hynin. Këto gjëra themelore ti mëson tek libri Epokave, tek seancat e meditimit Lotus Ocean. Duke dëgjuar muzikën Lotus Ocean, veshët e tu do të pastrohen. Do të mësojnë tingujt e duhur, duke parë bukuritë e natyrës, syt do të përmirësohen, duke ngrënë ushqime të sakta, shijimi dhe shisat e tjera do të përforcohen. Pra duhet punë dhe Lotus Ocean është struktura që të mëson si të kryesh veprime që do të harmonizojnë me natyrën dhe hynin. Body discipline is very important, and then they'll be listening to the Lotus Ocean sounds, right? Yes. Then they'll be reading the book, Yes. that'll all cleanse up to a lot of things, your intellect. There are a lot of bodies inside human bodies. Yes. Like a lot of them will get cleansed. And finally, also body discipline is a lot more than just diet. And Yes. Lotus Ocean meditation, people will learn that, Yes. So Yes. what that is. And so it's like a Lotus Ocean world. You have to go into Lotus Ocean Yes. world. Vedic world is Lotus Ocean world, basically. Yes. So you have to become part of that world and Yes. do as per that world. And then you are getting a holistic. Disiplina e qëndërzimit të trupit është e rëndësishme, dieta e posaçme, duhur, dëgjimi i tingujve Lotus Ocean, gjithashtu leximi me zë i librit Epokave. Këto veprime parësore do të ndikojnë pozitivisht në pastrimin e mendjes dhe rritjes së intelektit. Brenda trupit ton fizik ndodhen dhe trupa të tjerë të cilët duhet të pastrohen. Nëpërmjet këtyre veprimeve bazë, sidomos ndaj disiplinës së trupit fizik, të cilën e mësojmë tek meditimi Lotus Ocean. Bota e Vedave është një lloj me botën Lotus Ocean.
the thing is that this can be a very fast process, depends on how much work you put in. Okay. And if you put in the work, like if you are really sincere and serious, and if you do it 24/7, the 365, then the changes are very fast. Everything is very fast because this world is very fast, and human life, the way it is right now, the way the world is going is very fast. So everything is going to happen very fast. And everybody will notice that in a very short period of time around you, everything. So this whole thing, but again, it depends on how much commitment and seriousness and you have, and you are fully committed to working on yourself and evolving yourself. The more committed you are, the faster the process. And the time is like that right now. It is supporting everyone in that way. If they take a step, they'll all feel that they are moving forward much faster than they would have in any other time. Zgjatja e procesit varet nga se sa shumë punë ti përpiqesh të bësh për veprimet e duhura. Nëse ti je i sinqert dhe punon me veten duke kryer këto veprime lotusoshëm, bazë gjatë tërë kohës 24 orë në ditë, atëherë përmirësimi do të jetë i shpejtë, sepse në kohën e tanishme po ndodhen dhe ndryshojnë shumë gjëra goxha shpejt. Pra varet nga puna individuale që çdo njeri do të kryejë, sa serioz do të jetë, sa i angazhuar do të jetë duke kryer veprimet e duhura, sa disiplinë do të ketë. Në këtë kohë tani, ndryshimet do të jenë të shpejta, në varësi të seriozitetit dhe angazhimit të individit. Në fakt, në kohën e tanishme, një njeri nëse kryen veprime të duhura, do të ketë pasoja të mira, shumë më të shpejta se si po të kryente në një kohë tjetër. Për shembull, efektet e mira nga meditimi lotusoshëm që ti kryen vetëm për disa muaj, më përpara ty do të duheshin shumë vite.